Galerit dhe pjesa e sipër me amfiteatrit romak rrezikojnë si pasojë lagështirës e cila lidhet me mos funksionimin e sistemit të rritit të ujërave dhe ndërtimet pa kriter. Në këtë përfundim kanë arritur një grup ekspertësh të trashëgimisë kulturore nga Europa Nostra dhe përfaqësues të Bankës së Këshillit të Evropës për zhvillim. Gjatë inspektimit të amfiteatrit i listuar në 7 monumentet më të rrezikuara, ekspertët pohuan se monumenti kërkon ndërhyrje emergjente në sistemin e rrjetit të ujërave. Dy janë faktorët që kanë ndikuar në degradimin e këtij monumenti sipas arkeologës Lida Miraj, ndërhyrjet restauruese të gabuara, si dhe ndërtimi i rrjetit ujësillësit të shtëpive në anë të amfiteatrit. E para që rrjedhin ujërat, rrjedhin nga ndërhyrjet restauruese shumë të gabuara që janë bërë amfiteatër. E dyta rrjedhin nga që disa shtëpia sipër kanë ndërtuar sisteme ujësillësi të paleje, dhe gjithë ujrat e tyre rrjedhin amfiteatër, dhe shkarkimi ujrave të amfiteatrit të brendshëm gjithashtu është konceptuar gabim. Këtu brapa, për shembull, ne shohim mozaikun që është gjithë me lagështirë, i shkatruar maksimalisht vitet e fundit, dhe një nga arsyet kryesore është se në galerinë sipër është hapur dheu original, dhe mbi të është mbuluar prapë dhe ajo sjell lagështinë më të madhe në mozaik dhe sjell shkatrimin në mozaikut. Dhe ne kemi ardhë grupi këtu për të parë çfarë do bëhet dhe natyrisht shpresojmë që drejtimin e monumenteve të Durrësit apo edhe të vendeve tjera do ta kenë profesionistë, jo njerëz që nuk e kanë idenë çdo të thotë një monument kulture dhe do të ndërhyet normalisht për mbrojtjen e amfiteatrit, për vazhdimin e gërmimeve dhe për restaurimin e plot dhe për vënien e tij në shërbim publikut. Mozaiku mural unik në llojin e tij po humb identitetin për shkak të lagështirës dhe faktorëve të tjerë. Ndaj për të ndaluar shkatrimin e mëtejshëm të amfiteatrit, ekspertët e Europa Nostrës pohojnë se puna fillimisht është përqendruar në gjetjen e sistemit të kanalizimeve të hershme, ku më pas do të ndërhyet vetëm arkeolog profesionist.